no telhado, não é doido. Um cão carcoar livre para a biblioteca na escola só. Vê se há um embaita para mim. Para mim, que eu estou a te dita, é vem sua SS, é vem zanzve, por te ser libra na girocácer, não embaita só. Você nem é na foto só, com no que é tão não. Përshëndetje, unë jam shkrimtarja e parë shqiptare. Sot më gjanë krete natyrshme që një vajzë të shkruaj e të botoj libra me emrin e saj mbi kopertinë. Por dikur nuk ka qenë kështu. Edhe të shkojë në universitet, aq më tepër në Romë, ka qenë sinia ishte po kaq e pa imagjinueshme për ne vajzat të Shqipërisë. Aq më tepër të merreshe me studime, madje edhe me politikë. Por unë isprovova të gjitha këto gjatë rinisë time rreth viteve 40 të shekullit të kaluar. Nuk e pat atletë, por etja për liri e dije ishte më e fortë se gjithçka tjetër tek unë. Si shkrimtare, përmes shkrimeve të mia, zhbulova se liria që na fal arti është një nga përjetimet më të thella njerëzore. Nuk do ta ndërroja me asgjë tjetër.